Apo na tregoni qyshin i njoftum. Na vini të ishë mbrapa në ko, po dhe sa e mba një men, së naj. Që shkjeti me, hajtë, të trego. Por, 300 vjetë, da. Ashtu për duke ta. Ashtu i duke. Që jemi gjithë morë bashkë. Për herë jemi bashkë. Po, unë atërë këmë punu në Radio Televizion Prishtinës. Okej. Këmë qenë punëtor 10 vite atërë. Dhe në të njëtën kërë në heqëm për punët të gjithëve. Ta një fillum se jeta preexistente, me thonë, do të keme egzistru. Fillum më që në njëtën. Hera para tërë, këmë shku unë e Vera, indjerë i Luan Hajra, indjerë i Hakimi Sini, pa të më shku në gostivar me bo, me punu. Aty e lindin i farë, ishë ndo shikime, kështu. Jo, më ka pëlqy si muzicijantë. Pa, kështu shumë i mirë, bra. Aja, kjo të preke. Po, bre, që, o, Vera sa i mirë, është nga. Thash, po, më pëlqenë edhe mu. Si muzicijantë një, po. Po, thash, lejë më muzicijantë, po, që jaftyren, bre, oh my god, shumë i mirë, bre. A është të të Vera? Po, unë e haki, unë e këm pas si vla, e këm do shumë. Okej. Ta shtu në radio, shumë me qëtonë. E pse, që koder, që... Ashtu, pritëshim për i dikujna edhe pritëshim pak me nga tregu, pëse më zbashkohemi na. Okej. A i gjejki arsie për me armën tjirë, me shku më tezga, me tezgaritë, na i thëshim tezgaritë, ashtu me... Po, tregu, po. Po. Edhe, cirke, vikel, ljipke shëshrin time edhe unë ati. Ashtu rishim bashkë shpeshë edhe u dëshurum. Okej, dhe ja ku jemi sa da? Po. Keni nostalgji për ato ko? Keni nostalgji për atë periudhë, ndoshta, kur ka ekzistuar teknologjia, kur muzika ka qenë? Shumë. Po, a? Pse vërtet nuk ka qenë shumë? A dini pse, se atëherë bashkë kemi pas edhe stimulans për me punu, motiv për këngë të reja, inspirimi ka qenë perfekt. Anytime, për çdo moment kemi shumë një këngë të reja me prodhu, apo? Me lancu? Fol. Edhe se kemi pas problem, as për tekst, shamull tekstin ku e son të ti unë e këmbu. Aman men. Oke. Që përdo me fol, në në rikë. Se këmë qitë pa dhjo atë këngë në në rikë. Gruja në Amerikë. Gruja në Amerikë, që është të... Po. Edhe ashtu, du me thonë që për një me ajo koha ka qenë pak ma. Për ne, ka pas bashkë inspirim për muzikë, për prodhim ma. Ata është kjo, fëzdi, diqë... Gjithë ka shumë me shpejtë. Kretë është regull ma shpejtë, po diqka një zhanri i ri që musë... Qa s'pot peqenë? Hajde konkretisht të regullë. Talava burë. Talava s'pot peqenë. Unë është di me kënu talava.